Dhe thash, po inshallah, edhe pse një ligjëratë për me dal bukur e mirë duhet me u pregadit pak ma shumë, e sidomos kur jeni mësu ndoshta që hoxhën që e keni në fjalë Hafëz Lokmani, është një hoxhë prej tyre që pregaditet, do thotë sikur me fol para studentave dhe njëherë. Zoti e shëroft me një shërim të plot e qoftë Allahu razi me kohën që do ta kalojmë këtu së bashku ne. Kur më tha hoxha se a ka mundësi me më zavendësu, njëherë mendova se çka nuk ka thonë hoxha te ju, edhe kur e pa se sa ka folën, ai fol shumë, thash krejt i ka thonë ai çka dhe tham unë. E një hoxhë kishte shku me një xhami që që kështu, do të thotë te një xhami e kishte zavendësu një hoxhë të madh, edhe për ta respektu atë hoxhën e asaj xhamie kishte thonën: O vëllezër, a e dini çka kam me ju tregu unë juve? Tha, sigurisht hoxhë ke pregadit naj send për Islamin. Ka thonë, po, krejt çka duhet ju tregoj ju ka tregu hoxha juj. Tash është koha që ju t'i përvelni durët edhe me punu me qatë Islam që e keni mësu.